Liçeni i prespës së vogël ndodhet në lindje të vendit tonë, pranë liçenit të prespës së madhe në lartësinë në 853 metra mbi nivelin e detit. Sipërfaqja prej 26.8 km katror ndahet midis dy vendeve, Shqipëria 4.3 km katror dhe Greqia 22.5 km katror. Ai shquhet për një larmi të madhe të florës dhe të numrit të madh të specieve që popullojnë. Në skajin e tij jugor ndodhet edhe shpella e Trenit, një vendbanim prehistorik shumë i vizituar, në të cilin përveç hapësirave të shpellës, ndodhen edhe pikturat e shumë njohura nga turistët dhe studentët e shumtë që e vizitojnë. Ajo paraqet një situatë dinamike gjuetie mbi kuaj dhe me qenë gjuetie të drerve, ku kalorësit gjuajnë me heshta mbi gjaun e tyre. Studiuesit e përcaktojnë këtë vendbanim të periudhës rreth 6000 vjet para erëson. Dikur liçeni i rrethuar nga terrene shkëmbore ishte shumë i pastër. Në një pjesë të sipërfaqes rriteshin kallama, të cilët përdoreshin si lesa në ndërtim për tavant e banesave që të mbanin suvatimin. Akoma më herët, gjethet e tyre të gjata përdoreshin për thurje rrogozësh. Grupet e peshkatarëve me mjetet e tyre të lundrimit peshkonin me rrjeta të gjithë liçenin, krapin, skobuzin dhe ngjalën, të cilësisë së lartë të cilët këtu kishin mjedis të përshtatshëm rritje. Rreth vitit 1950 u realizua një vepër e madhe ujitse për të gjithë fushën e Devollit dhe të Korçës. Nëpërmjet një kanali të madh të kontrolluar me porta të mëdha, dilte uji nga liçeni dhe në rrjedhje të lirë kalonte grykën e Cangonjit, dilte në plasë dhe kalonte përmbi fushën e Korçës. Investimi plot u bë rreth vitit 1970, kur u shumëfishua sasia e ujit dhe u shtuan një numër i madh nën stacionesh sekondare që ngrinin ujin nga ky kanal në nivelet më të sipërme të fushës, duke mbuluar në këtë mënyrë gjithë sipërfaqen e kultivuar. Ky investim shënoi një arritje të madhe në sistemin e vaditjes. Prodhimet bujqësore u rritën në mënyrë të menjëhershme. Por që në vitin e parë filluan problemet. Niveli i ujit të liçenit u ul ndjeshëm dhe në vitin e dytë mund të mos kishte kuotë të mjaftueshme për daljen e ujit. Përveç kësaj, menjëherë erdhën notat e protestës nga qeveria greke për uljen e madhe të nivelit të liçenit. Projekti u rrezikua të dështojë. Zgjidhja që erdhi u duk shumë e gjetur dhe funksionale. Lumi i Devollit, që kishte prurje të mëdha gjatë dimrit, u kthye derdhej gjithë vitin në kanalin me porta të mbyllura afër liçenit. Në këtë mënyrë, liçeni prespës së vogël përdorej si rezervuar i stërmadh dhe sasia e ujit ishte e mjaftueshme për të ruajtur kuotën e sipërfaqes së ujit të liçenit. U duk që zgjidhja funksionoi për vite me radhë. Rendimentet e kulturave bujqësore të Korçës shënonin vendet e para. Por kostoja mjedistore e këti investimin nuk u parashikua. Prurjet e mëdha, inertet lumit Devollit gjatë dimrit, rrera dhe produktet e gryrës për gjatë shtratit të ti mbushën liçenin. U sol në liçen makina pastruese, eskavator dhe draga që të kujdeseshin gjatë vitit për të mbajtur të hapur grykë derdhjen. Në vitet e fundit, kjo po bej e pamundur. Megjithatë, ky sistem vazhdoi deri në vitet 90, kur lumi u kthye në shtratin e vetë dhe grykë derdhja nuk u pastrua me. Ajo që mbeti ishte vërtet katastrofë, po thuaj gjithë pjesa jo në liçenit është mbushur me aluvionet e lumit dhe është mbuluar nga bimësia. Nga liçeni i bukur dhe i pastër i prespës së vogël nuk ka mbetur asgjë, mjetet e peshkimit, rrjetat, varkat i përkasin të kaluarës. Janë organizuar shoqatat mjedisore, banorët e zonës që kanë reaguar për të gjetur një projekt, një investim për pastrimin dhe kthimin në gjendje fillestare të liçenit, por të gjitha duken të pamundura. Mjedisi organik i liçenit është i pakthyeshëm dhe investimi kap vlera të mëdha. Megjithatë, kur bëhet fjalë për një kategori gjeografike dhe mjedisore të kësaj rëndësie, gjithçka është e mundur, për të mos hequr nga harta jonë liçenin e bukur të prespës së vogël.